Zoti kryeministër, çfarë do të kërkoni nga sekretari Blinken me mbritjen e tij në Tiranë? Çfarë do të kërkoni nga sekretari i Shtetit Amerikan me mbritjen e tij në Tiranë? Në radhë parë unë besoj që ka një domethënie të veçantë ardhja e sekretarit të Shtetit në Tiranë për kontekstin në cilin sot ndodhet Europa dhe bota, për kohën shumë të ngarkuar për një sekretar shteti që fakti se gjen të nevojshme dhe vendos në agjendën e tij të ndalet në kryeqytetin shqiptar si pikë referimi për rajonin, flet në mënyrë të posaçme për ku e kemi ngritur Shqipërinë në arenën ndërkombëtare dhe se për çfarë përfaqëson sot Shqipëria në sytë e aleatëve tanë strategjik lidhur me këtë rajon, ku me granari e them Shqipëria është forca e shëmbullit për të ndërtuar paqen, për të ndërtuar rrugët e bashkëpunimit, për të ndërtuar një të ardhmë të përbashkët dhe për të ndarë me një kaluar e mbushur me tragjedi, e mbushur me prapambetje, e mbushur me raste të pafundura të humbura për t'i lënë një vend më të mirë gjeneratave të tjera. A ka dhe një të mesenje për faktin që vjene të njëtë në ditë kur jepet vendime për që është janë McGonigal? Nuk ka. Mos më. A vërë pa kërështarë? A vërë pa kërështarë? A vërë pa kërështarë? A vërë pa kërështarë?